Përshëndetje. Mendu Thaçi vazhdon të mbetet në balë të Partisë Demokratike Shqiptare, ditëve që lam pas sidomos pas zgjedhjeve të 11 dhjetorit për të, por dhe për PD-shin janë shtruar e poshtrohen një varg çështjes. Pse e tërhoqi dorëheqjen, ç'thot për humbjen e zgjedhjeve të 11 dhjetorit, cili është qëndrimi i tij për deklaratën e përbashkët të partive shqiptare dhe për rolin e Tiranës zyrtare në hartimin e saj. Çfarë mendon kreu i Partisë Demokratike Shqiptare për kombinatorikat paszgjedhore dhe a mund dhe si t'i mbledh 61 firma për të mandatuar nga presidenti i vendit Gjorge Ivanov për krijimin e mazhorancës së re qeverisëse? A mund të krijojnë shqiptarët një front të përbashkët politik për të çuar përpara çështjen shqiptare këtu në Maqedoni, apo fjalët për unitet, mendimi e veprimi i vënë thjesht në funksion të zgjedhjeve? Miq të nderuar, për këto dhe shumë çështje të tjera sonte drejt për drejt në zigzag flasim me zotin Mendu Thaçi, kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare. Unë jam Siradin Xhezairi. Zoti Thaçi, mirëmbrëma dhe mirëseardhët. Mirësevgjeta, mirëmbrëma. Ju njoftojmë teleshikues të nderuar se këtë program që realizohet drejt për drejt në mjediset e televizionit të Art mund ta ndiqni edhe në platformën e Digitalbit në kanalin e 60, si dhe drejt për drejt pra live edhe në faqen zyrtare të televizionit ton të TV Artit në Facebook. I kthehemi tani bashkëbisedimit me zotin Thaçi. Ktheheni, vini pikrisht në studio nga Tirana. Si kaluat, me çfarë përshtypjesh ktheheni gjithnjë duke marrë parasysh se ditëve të kaluara, javëve të kaluara, keni hezituar të udhtonin Tiranë? Pas takim me presidentin shqiptar, me zotin Bujar Nishani, takim zyrtar, kisha kënaqësinë që presidenti ishte shumë i interesuar të ndëgjoj mendimet dhe vlerësimet e mia dhe të Partisë Demokratike Shqiptare për ngjarjet e fundit në Maqedoni. Jemi miq të vjetër, do të vazhdoj që të kem takime të këtilla edhe në Tiranë dhe në Prishtinë dhe në vende tjera. Çështja që nuk kam më thojza para pëlqyer që të bëj udhëtime të këtilla një muaj e gjysmë është ajo që ju e dini se unë pa ta dhënë dorëheqje nga posti drejtuesi partisë dhe nuk desha që të luaj një rol të dyfisht. Po pas mbajtjes kuvendit qendror të Partisë Demokratike Shqiptare ditën e shtunë me rrimarrjen e këtij posti, normalisht se do të jem shumë aktiv në skenën politike edhe brenda, edhe në skenën politike gjithë shqiptare, po edhe në pak më gjerë. Mbase zoti Thaçi është momenti që t'i ndani me teleshikuesit tanë pikpamjet tuaja, siç thatë që i keni ndarë edhe me presidentin e Shqipërisë, zotin Nishani, për këto zhvillime, sidomos pas zgjedhjeve të 11 dhjetorit. Në gjykimin tuaj, çfarë ndodhi? Vlerësova dhe para presidentit se jo më duket mua, po jam i bindur se procesi politik i shqiptarëve në Maqedoni fatkeqësisht u kthye me kokë poshtë pas zgjedhjeve të 11 dhjetorit. Ndodhen shumë gjëra gabim sipas meje dhe sipas PD-s dhe unë do të mundohem që të gjitha këto t'i kthej atje ku duhet. E para, njëherë pas 11 dhjetorit u paraqit një tentativë apo një tendencë për një unitet të forcave politike shqiptare në emër të një interesi të përgjithshëm që rezultoi me një kinse platformë të përbashkët të forcave politike shqiptare, e cila platformë nuk është as pak më shumë se sa oferta e Paniçit, ish kryeministrit të Jugosllavisë që i bënte presidentit Rogova, po edhe vetë Milošević, e cila platformë nuk është asgjë më shumë se që bënte Gligorovi në vitet 91, 92, 93, Partisë për Prosperitet Demokratik atëherë, dhe e treta
me këtë platformë në mënyrë shumë dredharake u munduan këta akterë që të eliminojnë kokën e platformës shqiptarëve të Maqedonisë. Sipas meje, kjo do të vazhdojë të jetë e drejta e vendimmarrjes nëpër institucionet sistemit. Eliminimi i kokës platformës apo i thelbit platformës shqiptarëve të Maqedonisë ndoshta është bërë pa vetdije, po ky është një ndër aktet më të shëmtuara dhe më anti-shqiptare që ka ndodhur nga vetë shqiptarët në Maqedoni këto 26 vjet. Është e palejueshme që të eliminosh këtë bërthon platformës për shkak se që në fillim nga viti 91 organizimit politik shqiptarëve të Maqedonisë, tendenca e të gjithë neve ka qenë që vendimmarrja tjetë me konsenzus të plot, apo si që themi ne në PDSH, dhe drejta e vetos shqiptarëve tjetë në institucionet e sistemi. Çështja e dytë që unë mendoj se u kthy me kokë poshtë, jam i sigurt se mirëmëngjes nuk do të pajtoni, por do të kërkoj pak kohë, 2-3 minuta për jush që të sqarohem në thojza heshtje apo dorëheqje që kam patur. Unë di se njerëzit kanë shumë qasje kritike edhe ndaj meje, edhe ndaj PDSH-s, edhe ndaj kryetarit të PDSH-s. Mirë po edhe juve personalisht, edhe opinionen ju thras që kur të më matni mua edhe PDSH-n, këtë mos ta bëni me standardet që e matni Angela Merkel, shtan më herë politikanët evropian, po të na matni me standardet e politikanëve dhe partive politike në Maqedoni. Unë mundova, do t'jem sqarues, edhe pak më sigurisht do t'jap mundësinë. Unë mundova që nëpërmjet të dorëheqjes të shpjegoj se në këto zgjedhje pas 26 viteve, kur ne mendonim që do të ecim përpara, na ndodhi një fatalitet. Në thojza, ne shqiptarët u treguam shumë demokrat. Votuam 5-6-7 forca politike, ndërsa maqedonasit votuan vetëm 2 forca politike. Unë llogarita se me dorëheqjen time, duke pranuar se i kam humbë zgjedhjet, do të arrijë të vendosin një standard që edhe konkurrentët e mi të dorëhiqen prej politike se të gjithë ata i kanë humbur zgjedhjet. Bile i pari, konkurrenti drejt për drejt, Zoti Ahmeti i ka humbë ende më keq dhe më thellë zgjedhjet prej meje. Nga 20 deputet ka kalu në 9 deputet. Të tjerët, të cilët ishin konkurrent në 10 për. Po 10, më fal, 10. S'është me rëndësi gjysë për gjysë. Të tjerët të cilët u paraqitën në skenën politike si konkurrent opozitar, nuk pritën minutin që atë legjitimitet të fituar si opozitar mënyrë të përnjëhershme ta bartin të Ali Ahmeti. Dhe përfundimisht, dorëheqja donte të tregojë se ka një reflektim të një politikani për një rezultat të dobët. Fjalin se PDSH-ja i ka humbur zgjedhjet e pranoi me një kusht, që të thuhet se e para që i ka humbur zgjedhjet është BDI-ja, për shkak se kuptimi i organizimit zgjedhjeve është që opozita ta mund pushtetin. PDSH-ja ka qenë opozit dhe ngel opozit. Zoti Thaçi, le të mbetemi te analiza e asaj që ndodhi, nuk jemi në fushat parazgjedhore, tash vetë akti juaj dorëheqjes është një akt, le të themi, moral. A nuk e shikojnë shqiptarët ju, liderët e partive politike shqiptare, një pjesë të fajit për këtë që ndodhi për shkak se i lejuat vetes, nuk mendoj personalisht tek ju, por tek gjithë liderët e partive politike që të paktën t'i bënit 2 bloqe. Sepse, kështu si në ndodhi, u paraqit edhe një parti tjetër, LSDM-ja, që po spekulohet se ka 10 mijëra votues shqiptar. Vjen keq. Vetëm këtu, të sponsorizuar të ndryshëm, ja çajnë kokën popullit shqiptar të Maqedonisë se duhet me ndëshku politikisht me Thaçit se na ka qeverisur keq 15 vitet e fundit. Me Thaçit thoshte ta ndëshkojmë Ali Ahmetin. Jo dikun tjetër kanë fjalë. Vetëm këtu, çuditërisht, tolerohet
që të fyhet, të kritikohet, të shahet, bile her pas herë dhe të ofendohet, lideri opozitës i cili e ka qeveris popullin e vetë 15 vjetë keqë. Askund në botë kjo nuk ndodhë. Përgjithsin për qeverisje keqë e merë ai që qeveris vendin. Dhe ai që qeveris vendin është Ali Ahmeti 15 vitet e fundit. Kjo është një pak kuptimsi e madhe. Po unë thojza mundohem të kem mirë kuptim, për shkak se këtu ka shumë sponsorizus që s'janë shqiptar, dhe që i sponsorizojnë disa shqiptar që temat e vërteta të lëvizin prej atje ku duhet të të tjerët. Të kuptohemi, populli shqiptar në Maqedoni, ani pse PDSH-ja ka rezultat dobët. Më smiri që ka votu, tash ka votu. Populli shqiptar në Maqedoni e ndëshkoj BDI-n dhe Ali Ahmetin me mangësi 2 fishin e votave për mos pasje të rezultateve gjatë qeverisjes së tyre. A nuk mendoni se kjo është merite e partive në pushtet e BDI-s dhe VMRO DPMN-s që organizuan zgjedhje pa incidente? Fakti që rezultatet u pranuan pa përjashtim është një plus. Me një trusni të jashtëzakonshme të bashkësisë ndërkombëtare. Edhe pse këtu kam një mendim të veçantë pe të tjerëve. Unë nuk mendoj se BDI-ja ka humbur shumë vota. Unë mendoj se BDI-ja mbi 80% votat e veta i ka marrë, votat klienteliste. Po BDI-ja nuk ka mund t'i grabit votat si që ka grabit në zgjedhjet e tjera. Dhe e dyta, fenomeni i ri, negativ, jo pozitiv që u paraqit, që me 10.000 shqiptar votuan për një parti maqedonëse, është fenomen momentalisht negativ, po që të ardhmen mund të 10 fishohet ky negativitet. Megjithatë më lejoni të konstatoj se kjo është pasojë, nuk është shkak. Nuk janë fajtor ata të cilët kanë votu. Shkaku i kësaj situate është paaftësia e qeverisjes partisë shqiptarëve që ishte në pushtet dhe krijimi i performansës të shqiptarët se ne jemi shqiptar, jemi në pushtet dhe se në krymë punë. Shtrohet teze e kundërt. A nuk do të thotë kjo se shqiptarët nuk patën alternativë shqiptare dhe për mungesë të saj shkuan tek LSDM-ja? Dhe e dyta, parën e patash pasoj shkak, dhe e dyta, shqiptarët vlerësuan eksponimin kaq të madh nacionalist dhe anti-shqiptar, grabitjen kaq të madhe të buxhetit shtetit që bënte kryeministi i atëhershëm Nikola Gruevski, do të jetë e pamundur një parti shqiptare që ta bllokojë. Dhe ndoshta ata me të drejtë vlerësuan se duke votu konkurentin e drejt për drejt Maqedonas, do të arrijnë më shpejt që ta eliminojnë pe skenës politike Nikola Gruevski. Sa është kjo e drejt apo jo, unë mendoj se duhet të presim edhe një kohë që ta shohim se a është e drejt. Edhe pse unë mendoj se ky ka qenë një veprim jo i duhur. Zoti Thaçi, përse ju opozitarët nuk ja dolet të bënit një front parazgjedhor? Ka spekulime, ka analiza, ka vlerësime se po të kishte ndodhur kjo, vota e shqiptarëve nuk do të shkapërderdhej, nuk do të digjej dhe për efekt do të rezultonte me një alternativë më të qëndrueshme edhe në grumbullimin e mandateve. Përgjigjen më të mirë për të kaluarën e jep e tanishmja. E tanishmja u pa se ata që dolën si opozitar nuk pritën që të kaloj as nata, vrapas të shkojnë te Ali Ahmeti dhe të japin legitimitetin e atyre votave që e kanë marrë, pas një kusht. Dhe kjo shpjegon të kaluarën, se këta nuk ishin opozitarët e vërtet, po këta ishin opozitarët virtual që duhet të parapengonin fitoren e opozitës së vërtet. Këtë kur e them dukem subjektiv, po kjo që ndodh tani, bashkimi i opozitarëve në mënyrë të shpejtë dhe urgjente me Ali Ahmetin dhe BDI-n, të cilët i humbën zgjedhjet, e sqaron gjithë opozitarizmin e tyre. Unë kisha një plan edhe pse rezultati ishte i dobët.
Përshëndetja ime... Para kësaj, pikërisht këtu. E morët përgjegjësinë për rezultatin e dobët në zgjedhjet e 11 dhjetorit, mirëpo në paraqitjen tuaj të parë, duke pranuar betejën e humbur, befasuat shumë keq, më falni, po citoj kur thatë se votat, mbështetja politike dhe deputetët tonë që i kemi fituar do t'jenë komplet në mbështetje të politikës dhe të partisë Lëvizja Besa dhe të RDK-s. Ishte deklarate shpejtuar? Jo. E menduar mirë, nuk ka qenë ashtu, parafërsisht ka qenë ashtu. Se kjo thuhet, kër e parafrazoni kështu duket se ne do të mbështesim Lëvizjen Besa, projektet të tyre politike të cilat kanë bënë me shqiptarët, dhe po tjetë nevoja deputetët tonë, do të mbështesin projektet e tyre. Pas këtij rezultati, çdo njeri i mençur në situata të reja mundohet të menaxhojë këto situata. Mbështetjen politike që i dhash unë Lëvizjes Besa, plani ishte që ata më pastaj të flasin me aleancën dhe ditën e nesërme ne të tre të takohemi dhe të bëjmë një konstatim të përgjithshëm. Ndoshta jo në të tre, ai tjetri, kryetari i Këshillit Drejtues së partisë, unë ashtu do t'i jepsha dorëheq. Dhe publikisht t'i falenderojnë shqiptarët e Maqedonisë që përfundimisht ja morën legitimitetin Ali Ahmetit dhe i dhanë 85.000 vota, ndërsa ne të tre bashkë kemi mbi 120.000, letë këtë listë dhe mëja 50 apo 60, dhe t'i bëjnë apel Ali Ahmetit që të bëjmë një takim të përbashkët, që ai të pranoj se negociatorët e ardhshëm me partitë maqedonase, jo vetëm për formimin e qeverisë, por edhe për çështjet etnike, janë këta opozitarë të cilët e kanë shumicën e votës shqiptare. Po për mua ishte tërësisht e paspjegueshme, kur këta dy forca politike, sidomos për Besën, nuk kam besuar asnjëherë që me aq lehtësi do ta japin atë mandat të mundimshëm të fituar opozitar deri te Ali Ahmeti. Ai nuk është fituesi i zgjedhjeve, është fituesi humbsi i zgjedhjeve për shkak se me më shumë mandate në raport me subjektet të tjera politike. Po do bëjmë matematikë këtu, do flasim politikë. Unë të them, ai ka marrë 85.000 vota, ne gjithë bashkë. Ai ka marrë 10 deputet. Po s'është me rëndësia jo. Besa 5, Aleanca 3, ju 2. S'është me rëndësia jo. Me rëndësi është sa shqiptar në kanë dhënë legitimitet këtyre opozitarëve që ju i quajtut natën e zgjedhjeve. 120 diçka mijë me 80.000, plus edhe 5-60.000 shqiptar që kanë votuar, që po thuajnë, jam i sigurt, LSDM Ali Ahmeti rrept i ka humbur zgjedhjet dhe këtij populli hallalli qoftë me gjitha mundimet, me gjithë trusnin që ja mori mandatin dhe legitimitet. Hillary Clinton zoti Taçi do të ishte presidente në bazë të votave, por votës popullore. Nuk ka lidhje ata. Por e kemi zotin Trump. Gjithë amerikanë ne këtu flasim për legitimitet kombëtar të shqiptarëve, për të folë nesër për çështjen kombëtare shqiptare. Në Ali Ahmeti mund bëhet Maqedonia të fitojë më shumë vota se ne. Po nuk e ka drejtën të fletë për, nuk e ka mandatin të fletë për çështje shqiptare. Dhe unë mendoj se këtu ndodhi thyrja e madhe. Projektantët e kësaj thyrje të madhe nuk mund të akuzoj se janë Besë. Bile nuk i shoh mirë kush janë. Nëse qeveria e Shqipërisë, si po thoni ju, ka hartu, po unë kam dëgjuar kryeministrin se thotë nuk kemi hartu, vetëm kemi lehtësu bisedimet mes forcave politike. Thot dikush se është pjesëmarrëse e drejt për drejt në këtë, unë thëmë është e pamundur. Ose është e pamundur, ose kryeministri është shumë i dezinformuar, nuk është informuar se çka ndodh. Se ti të bësh një marrëveshje apo një platformë gjithë shqiptare dhe në fillim të platformës të shkruash se në bazë të kushtetutës aktuale është vërtet një talje publike me mendjen kolektive të shqiptarëve të Maqedonisë. Megjithatë burimet tona, por këtë mund ta konfirmojmë edhe përmes analizës që në vitin 2015 i është bërë realizimit të marrëveshjes së Ohrit, pjesa dërmuese e postulateve që paraqiten jo në platformë, por në deklaratën e përbashkët të këtyre forcave politike shqiptare rezultojnë të jenë marrë nga kjo analizë. Mund të më bëni
qinda mija arsjetime këtu. Logjika nuk funksionon, se vetë. A dini pse s'funksionon logjika? Pse? Ti lejosh, ose ti mundësosh, Ali Ahmetit, të tash unë e kam minutin, kjo është skandali më i madh logjik në botë. 15 vjetë Ali Ahmeti e ka pas minutin. 15 milion minuta ka pas. Edhe tash ka kurajon, që del të thotë se do ta bëj marrëveshje në orit, kjo është skandal logjik, nuk ka të bëj me politikën. Ase dënoj, ase shaj, ase ofendoj. Flas me logjik të shëndosh. T'ja japish qengjin, hienës ta mbaj, kjo është pallagjushmëri totale. Nëse në ato 15 vite nuk ka patur një reflektim të ndërgjegjes politike, e përshëndes sot, po t'jete sinqert, e përshëndes reflektimin e ndërgjegjes politike të Ali Ahmetit. Zoti Thaçi, raporti aktual i forcave, i mandateve, ju jep një komoditet që edhe ju, me të drejtë të thoni, do të shkoj të presidenti Ivanov të kërkoj mandatin për të krijuar qeverinë. Bë shaka. Shaka, jo shaka, edhe jo vetëm teoretikisht, me pazarllëqe politike mund të dalë që njëri prej shqiptarëve, qoftë Mendu Thaçi, qoftë Ali Ahmeti, Sela apo Kasami, të paraqiten një ditë të bukur, një mëngjes të bukur në zyrën e presidentit dhe të kërkojnë mandatin. Dua të them me këtë se vërtet, sipas po të ndiqen edhe vëzhguesit e huaj, lënë të kuptohet se vërtet shqiptarët e kanë një peshk të artë që mund t'ju plotësoj shumë dëshira. Mendoj se ka dhënë efekt deklarata ime. E qenë shaka publike. Po që janë këta partitë politike shqiptare me 2, 3, 4 deputet që thuajnë, ja jap këti deputet, ja jap ati deputet, bëj 61 këndet. Për që janë formu ata? Për të bë deputet? Për të bë dikend kryeministër? Për të bë qeverinë e Maqedonisë? Është logjik tërësisht e gabuar. Logjika ime për të zhvillimin e procesit politik do t'ishte opozita e fitoj mandatin, opozita do të kërkoj për Ali Ahmetit dhe është detyruar të mbështet këtë mandat 120.000 me 80.000 dhe të ofroj forcave politike maqedonase platformën e vërtet, një vendimmarrja me konsenzus plot. Se nuk jam naiv se ata do të pranonin letë. Mendoni për këtë marrëveshjen? Po jo. Politike tuaje? Po. Po jo ta pranoni këtë se ne do t'u bëjmë qeveri. Ta pranoni këtë se nuk do t'keni shtet. Se po se pranoni këtë, gjithë shqiptarët hapin e parë do të bëjnë bojkotimin e institucioneve të sistemit. Kjo politika serioze. Nuk mundet Ali Ahmeti të bëjt platforma, kinse kushzuse dhe të rinë qeveri e nde. Ali Ahmeti ka kalu koha për të qenë qeveri. Ti mledha ata të vetë, shpurën e vetë që e ka, dhe shpura e ti, zavens ministri i mbrendshëm, para 10 ditëve ka nënshkrujt vendime për të ndëru 11 naçalnikat policisë LSDM-s për t'i vu vëmëros. Që sot është ministër për hir të së vërtetës. Po duhet t'jepet fund kësaj paftyrësie politike. Duhet definitivisht t'jepet fund. Nuk mund Ali Ahmeti me legitimitet të munguar. Me 10 deputet. Po tash do luftojmë ne të dy. 120.000 me 80.000 janë më shumë se sa 10 me 10, dakord? Po ju të përqarë. Po janë më shumë, 120.000 me 80.000 është dallimi 40.000, ndërsa 10 me 10 është rezultati i barës. Pse s'ja jepni mandatin Zjadinit e Besit shkoj me Gruevskin, se 61 i kemi. Pse se bisedoni këtë temë? Po hym tani në kombinatorikat. Jo, nuk hi unë në kombinatorikat. Para kësaj. Unë nuk kam nërmend të hy në kombinatorikat. Lejo të sqaroj edhe pak. Lejo edhe pak të sqaroj. Kjo çmenduri duhet të merr fund. Ali Ahmeti është humbës i zgjedhjeve. Më falni. Shqiptarët tjerë duhet të kenë platformë vërtet. Kjo platformë duhet kurzohet me bojkotimin e institucioneve të sistemit.
kjo platformë do të thotë Maqedonasve se jemi në prak të rezistencës civile dhe pa dëgjueshmërisë qytetare dhe të na kuptojë edhe bota se jemi serios dhe të kërkojmë ndërmjetësimin e bashkësisë ndërkombëtare për këtë dialog. Të prodhoni edhe një krizë. Ti, sigurisht, se kjo ishte e rrënjshme kriza mes Maqedonasve. Dhe krejt kjo duhet të rezultojë me një marrëveshje të re politike mes shqiptarëve dhe maqedonasve. Dhe hiç nuk është në rëndësi kush do të jetë qeveritar atëherë. Po, a nuk është një augur, një teren i mirë, kjo deklarat që nuk është për hir të së vërtetës platformë, me 7 shtyllat që i përmban, që do të mund të plotësohej me këtë marrëveshjen politike me një lutje që të më lejosh të të pyes edhe pse unë s'kam drejt të të pyes diçka. Të kujtohet viti 92? Po. Kujtohet kur shqiptarët kështu u bën dhe bën një qeverisje? Me këtë ide se do të bëhet më mirë, me këtë qëllim, me këtë projekt gjysmak, prej 92-shit Seredin, deri sot ka 27 vite, të në mbamendjen time politike, po përsëriten mashtrimet për shqiptarët e Maqedonisë. Nëse unë ju them se oferta e Gligorovit dhe oferta e Paniçit ka qenë shumë më lartë se sa kjo platformë, besoni se jam akter dhe pjesëmarrës i drejt për drejt. Të paktën 24 vjetë. Falë, 92-shin ka qenë klime njëjtë, ka qenë taktike njëjtë, kur hini PPD-ja në qeveri. E njëjta ka qenë. Ka qenë loje numrave e njëjtë. Kemi ndonjë ndryshim? Nuk kemi ndryshim. Për të mirë të përse mbetet indiferent ndaj këtij procesi të filluar? Cili proces? Nuk shkuat në Tiranë, nuk pranuat t'i bashkoheni kësaj peshe, treshe, le ta quajmë si ta quajmë. Ndërkohë, keni lënë të kuptohet se lider të tjerë partijak përveç Zotit Ahmeti keni takuar. E para, procesi u kthy me kokë mrapsht. Ali Ahmeti humbi zgjedhjet dhe kaloi në opozitë, sipas meje. Doli partia më e madhe. Okej, sipas meje, si e kuptoj unë politikën. E dyta, iku mundësia e koordinimit të opozitarëve mes veti. Deklarata ime në mbështetje të Besës, spaku duhet të rezultonte me një telefonat. Dakor? Nga drejtuesi i Besës. Kjo nuk u bë. U morë me një nonshalancë dhe me një nënçmim dhe normalisht nuk u pranu kjo që ne si opozitar të organizohemi. E treta, platforma jonë urdhënoni merrni mitingjet, tubimet elektorale e opozitarëve ka qenë. Kur me Ali Ahmetin nuk bëhemi bashkë, ka qenë kështu. Këtë e ka thënë për hir të së vërtetës edhe Besa. Po të gjithë kemi thënë këtë. Pse u bën ata? Po jo opozitarët nuk u bëhet bashkë. Kjo është temë tjetër. Pse ata më pas u bën bashkë? Unë kam dashur. I thiri Zoti Rama, i thiri Zoti Thaçi. Unë kam dashur që ta informoj në bazë të asaj që di kryeministin shqiptar para zgjedhjeve. Sigurisht ai ka qenë shumë i zanë dhe nuk ka pas mundësi të më takoj. Vjen keq. Pas natës zgjedhjeve, kur ai më ka çuar njeriu që të më thirrën takim, unë i kam thënë mes nesh, pe mbram, ata që pak kuptojnë politik, e dinë se unë kam dhënë ndërheqje, se kur thot kryetari i partisë se marr përgjegjësinë krejt mbi vete, është e qartë, po zakonisht dorëheqja jepet kur shpallen rezultatet përfundimtare, çdo vend normal. Kur do të ketë kohë kryeministri shqiptar, unë prap e kam atë disponim, vullnet dhe dëshirë që ta informojnë bazë të asaj që unë di. Me eliminu prej platformës shqiptarëve vendimarrje me konsenzus plot, që është po tash më këtu. Slogani i BDI-s është bashkëvendosim apo? Vendimarrja me konsenzus. Që edhe ato vendosjen konsensuale e kanë pasur në është përshtypje se ama se kanë në këtë deklaratën e përbashkët. Deklaratën e përbashkët gjatë gjithë fushatës parazgjedhore, Zoti Thaçi poshtë lart
kanë defiluar angazhime që çojnë ujin në këtë mullirin tuaj, them simbolikisht, për vendosjen konsensuale. Mirë po, përse mungon ky vullnet i juaj politik, jo personalisht i juaj, por i homologëve tuaj që të uleni dhe këtij populli të thoni ne e bëm një deklarat dhe tani i qëndrojmë dhe mund ta prodhojmë këtë krizë të bashkuar më të fortë. Te unë mungon ai vullnet se ma kanë hek shtyllën e platformës. Ajo është? Vendimarrja me konsenzus plot, parlamenti dy dhomësh. Po ta rikthejnë këtë. Unë mbështes Ali Ahmetin që të bëhet kryeministri i Maqedonisë. Po s'ja mori mendja atij të mbështet ai mu që të bëhem kryeministri i Maqedonisë. Jo me shaka. Jo me shaka tash. Jo me platforma të cilat nuk e kanë as nivelin e ofertave në kohën e shpërbërjes së Jugosllavisë dhe në kohën e Gligorovit. Dhe fjalia ime se kjo platformë është rusëslave ishte një lapsus lingue, jugoslave, integrimi, vllaznim bashkimi. Nëse janë të gatshëm që ta rikthejnë këtë, sigurisht se këtë me lehtësi nuk e pranojnë maqedonasët. Nuk do ta pranojnë. Po hapi tjetër duhet të jetë bojkotimi i institucioneve të sistemit, hapi tjetër pa dëgjueshmëria qytetare dhe ata do të jenë të detyruar të ulen në mënyrë shumë normale të bëjnë dialog me ne. Ata do të jenë të detyruar. A nën kupton kjo angazhimi juaj një ftesë publike për zotin Ahmeti për një takim të radhës që deri tani jo që e keni refuzuar, po nuk e keni bërë? Nuk, absolutisht nuk e kam ndërmend as ta refuzoj, as nuk më pengon, as nuk do të kultivoj ndonjë klim të armiqësisë personale me zotin Ahmeti. Këto që i them publik të njëjtat, do t'ja them. Nëse do të flasim se është momenti, është minuti ne ta vendosim veton në funksionimin e institucioneve. Është e palejueshme një popull me mbi një 30% brenda një shteti të trajtohemi në këtë mënyrë. Ndërsa për të tjerat, absolutisht nuk jam e interesuar. A bën ky 61, a bën ai 63, a shkojmë me djathtën, a shkojmë me të majtën, absolutisht nuk jam e interesuar. Thjesht, e pash zotin Ahmeti edhe për telefonatën që tha që kemi patur. E pas telefonata në momente shumë të rënda dhe duhet kemi për shumë situata të këqija. Telefonatës jam përgjigj me shumë kulturë dhe më ka thonë zoti Ahmeti se nuk pështon ti ka qletë, s'mund t'japish tërheqja, më thonë do t'a krehi kamën zhak deri te ti se ti e humbë si kryesor. Ofertës ti për takim të përbashkët me forcat tjera politike, i kam thonë, sigurisht pak me gjysëm ironi, populli shqiptar Maqedoni ka nevojë për opozit, ju do bëheni krejt do të shkoni në pushtet, unë kam ndërmend që të ngeli në opozit. Kaq. Por pyetja shtrohet çka përtej kësaj. Në mos gabohem, ju nuk keni shkuar as te presidenti Ivanov. Kom sot te presidenti Nushani isha, s'kisha kohë. Si shikoni këto kombinatorikat që po zhvillohen, dështoi zoti Gruevski në raundin e parë, zoti Ivanov i grishi, le të them, liderët e partive. E këta me fletë vrap, ka 2-3 deputet shkuna tjetë. Thënë, siguroni 61 deputet dhe e janë tua jap mandatin. Nuk dua as pak të dukem arrogant, po thjesht jam i mlefosur me qëndrimin nënçmues që kanë maqedonasit ndaj ne. Kjo njëherë për gjithmonë duhet ndërpritet. Kjo ndërpritet. Bukur, tingëllon ashpër, por pyetja që shtrohet është si. Si mund të ndërpritet? Para kësaj, po ua citoj një deklarat tuajën të vitit të qershorit të 2009-ës. Prandaj e shoh të udhës që të dërgoj një porosi të qartë, politikisht dhe moralisht legjitime se populli shqiptar më nuk mund të jetë pengi politikave populiste, qoftë palës maqedonase apo të asaj shqiptare, që politikën e perceptojnë ekskluzivisht si pjesëmarrje në pushtet. Kjo është
Fjala e juaj. Për te kësaj, si mund të arrihet ky unitet i mendimit, por mbi të gjitha i veprimit në shërbim të kauzës për të cilën po më flisni prej fillimit të këtij bashkëbisedimi? Me një qasje serioze, pa sedra të votave dhe pa naivitet, folklor dhe romantizëm. Si mund tolerohet, do të përfundoj shpejt, si mund tolerohet fjalia kush është ai Ivanovi thotë unë nuk lejoj shpërbërjen unitare të në çmim. Absolutisht në çmim. Rirënditja e shqiptarëve në kuadër të kësaj platforme që po flas unë, dhe nëse dikush nuk du të preket askush, kjo është mendim i sinqert politik që vjen nga përvoja, ka iluzion se ne shqiptarët lehtësisht homogenizohemi dhe maqedonasit nuk do të homogenizohen, e ka gabim. Unë e them hapur, e kam këtë guxim të them e ka gabim. Edhe ata do të homogenizohen dhe mirë është që homogenizohen. Kjo platformë duhet të hudhet në tavolinë dhe mos të pranohet, bisedohet për asgjë tjetër, gjersa nuk konsumohet komplet kjo platformë e partive politike shqiptare, që në kuadër të agjendës vetë ka dhe procesin integrues drejt NATO-s dhe Unionit Evropian. Nëse ne shkojmë me platforma gjysmake, nëse ne rënditemi të Ivanovi 17 forca politike, kjo është mundësia e artë të tyre për të na bërë manipulimin e radhës se hajdeni ju me ne, se ne nëpërmjet të drejtave qytetare juve do t'u japim drejtat nacionale. Nuk do ndodh kjo asnjëherë. Pa marrë parasysh a do t'jem unë skenën politike apo jo. Rruga e vërtet e zgjidhjes problemit shqiptarëve, prap po them, po pajtohem se është një moment ideal. Është nxjerrja e platformës përpara dhe jo VMRO-ja, jo LSDM-ja, po edhe Ivanovi, edhe akademia dhe të gjithë të caktojnë negociatorët e tyre, të nise procesi negocius dhe të përfundoj me marrëveshje. Bashkia ndërkombëtare tjetë si lehtësuese dhe garantuese e këtij procesi dhe kjo është zgjidhje. Tjetra, mendoj se është manipulim. Që mos mbetet kjo demagogji, zoti Thaçi, a do të ishit i gatshëm të bashkoheni në atë që është quajtur tryez e rumbullakët e partive shqiptare? Sepse më mirë t'ua thoni ballë për ballë homologëve tuaj partijaks se sa t'ju dërgoni mesazhe nga ekrani. Unë mendoj se ata e kanë avansuar keqas procesin. Avansimi keqas i procesit është ky. Ata e bën të humburin dhe dështakun negociator shqiptarëve. Ali Ahmeti si bën e sapo do tash, njerë flet me Ivanovin, njerë flet me Gruevskit, njerë flet me Zaevin, dhe ata janë të përjashtuar për kësaj loje. Po të ketë iniciativë serioze për ta rikthy procesin në këmbë të mbara dhe me kokë nalt, unë jam i gatshëm që të futem këtë proces. Po ky proces që ka ndodhur deri tani, unë mendoj se ka shku shumë larg dhe është i vështirë që të kthehet pas. Me kë do të bënte koalicion me Thaçi? Situata hipotetike. Kjo që fola deri tani flet se me asnjënin dhe nuk do të kisha gatishmëri të flas për qeverisje të vendit, gjerisa nuk konsumohen çështjet e raporteve ndëretnike apo gjerisa nuk arrihet marrëveshje etnike mes shqiptarëve dhe maqedonas. Nuk është se ju nuk e njihni mirë leadershipin e forcave politike maqedonase. Tek shqiptarët është krijuar një bindje se për të gjitha të këqijat, për të gjitha të zezat, në thojza, fajet i ka Nikola Gruevski. Kemi qenë dëshmitar të një paraqitje parazgjedhore të kreut të socialdemokratëve, Zoran Zaev, i cili ka lënë të kuptohet një mirëkuptim për disa kërkesa të caktuara të shqiptarëve.
Liderët politikë Maqedonas të gjithë i njoh shumë mirë, kam punuar, me ta kam bashkëpunuar dhe jam konfrontuar përveç Zajevit, që e njoh pak, se është lider i ri. E njoh shumë pak. Në dhe prej e Gligorovit, Serenkovski, Gorgievski, Trajkovski dhe Gruevski të gjithë i njoh. Dhe unë jam ndërtrallët që nuk pranoj të futem në interpretimin e mirësisë dhe keqësisë tyre. Unë kam një bindje nga përvoja, që kam nga përvoja politike, se cili do qoftë prej tyre nuk do të ne jep të drejtat nëse ne nuk i kushtëzojmë ata me këto të drejta. Dhe mendoj se kjo do të ndodhë. Pak duhet analizuar se cili është më i mirë apo cili është më i keq, më shumë duhet analizuar dhe punuar që ne projektin tonë ta bëjmë këmbgulës. Gjithatë kujt i besoni më shumë, Gruevskit, Zajevit apo le të themi Ahmetit? Unë në politikë si besoj askujt. Dhe kështu do të jetë. Unë politikë i besoj vetëm asaj që merremi vesh, dhe në politikën Maqedoni i besoj atëherë kur bashkia ndërkombëtare hyn si garant i asaj për të cilën merrem vesh. Po ashtu nuk krijoj raporte të përkeqësuara jetësore në politikë me individ për shkaqe politike. Derisa jemi në betejë politike, mund të jemi në anë të kundërta, po raportet njerëzore i mbaj të tërhekura. Sinqerisht mendoj se ky moment, nëse nuk do të rumbullaksohet si duhet, spaku do të na kthjelloj shumë të gjithë shqiptarëve të Maqedonisë se rruga e vërtetë është rruga e autonomisë në vendimmarrje. Rrugët tjera na lodhin, na raskapitin, është si ajo kalaja e Rozafës dhe prapë nuk do të kemi sukses. Nuk e teproj nëse e shtroj edhe këtë pyetje i bindur se do t'ua bënte edhe ndonjëri nga teleshikuesit tanë, zoti Thaçi. Pyetja është si vijon. A shihni dritë në fund të këtij tunelit, rrugdalje nga ky labirint në të cilin është gjetur vendi? Këte po ua shtroj gjithnjë duke marrë parasysh se e takuat komisionerin Han, kanë pasuar edhe deklarata të tjera nga të cilat mund të rezultoj se ky ankthi krijimit të mazhorancës parlamentare, respektivisht i qeverisë së re, ka për të zgjatur. Cila është analiza? Të them drejtën, të gjithë aktorët që janë të rëndësishëm, ndërkombëtar, rajonal shqiptar, ju them se mundin që po japim ne të gjithë për ta zgjidhur këto telashe të mëdha që i kemi në Maqedoni, nuk do ta zgjidhim nëse nuk e themi të vërtetën. Vetoja e shqiptarëve brenda institucioneve duhet me urgjencë të ngritet në sistemin juridiko kushtetues të Maqedonisë. Dhe kjo veto nuk është banalitet nacional apo nacionalist, siç duan ta paraqesin Maqedonasit, por kjo është veto e orientimit Maqedonisë drejt botës moderne. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Unionit Evropian dhe NATO-s. Të gjitha të tjerat i quaj humbje kohe. Dhe të gjitha të tjerat njerëzit i shpërfytyrojnë. Unë njoh njerëz që kur ka ndodhur qeveria e 2006-s, ndoshta me të drejtë, luftonin se si mundet të bëhet qeveria fituesi me humbsin. Dhe të njëjtët i shoh sot që mundohen me zhdërvillësi të madhe të mshehin edhe një turp. Duhesh ka të bëj fituesi me fituesin, vëmëroj edhe me BDI-n qeveri. Po BDI-ja nuk është fituesi, 120.000 me 80.000. Pse duhet fshihet kjo? Pse duhet fshihet kjo? PD-ja i ka humbe fundit është zgjedhjet, s'ka folder tash, nuk është e fundit PD-ja, e treta është PD-ja të shqiptarët. BDI-ja e para, LSDM-ja e dyta, PD-ja e treta. Këto të tjerët janë ka 5-6 parti në koalicion. Edhe një, që s'ka ndesh ta them, po jam i detyruar ta. Megjithatë mandatet flasin, zoti Thaçi. Mirë, u morën vesh 120.000 shamë, madhe se dhecë, se 120.000 me 10. Dhe 3, doni vetëm 4 fshatrat strugës të ajap rezultate në partive politike shqiptare, që janë musliman dhe janë Maqedonofolës. BDI-ja afër 3.000, Alianca 2.400,
Besa 1800, për të shëja, 23 vota si parti shqiptare. Po kretë kjo paraqet një lodhje, për shkak se të gjithë po mundohen ta mjegullojnë rrugën e vërtet. Kjo nuk është rrugë që e ka zvëlu PD-sha, po është rrugë e popujve evropian që kanë ecë drejt lirisë tyre të vërtet. Kroatët në Bosni, Sërbët në Kosovë, vetëm kjo rrugë funksionon. Ne kemi 4% të sërbëve në Kosovë, dhe këtu në Leshan, ku janë kushërinit e mi, s'ka asë një sërbë, dhe ju i keni gjitha mbi shkrimet, në gjuhën Shqip, në gjuhën se kështë të thonë kosovarisht, si zgabimisht, lapsus ringve. Dhe sërbisht, ndërsa neve na dzingëllojnë në raketat e televizioneve macedonase, se cilë është arsyeja që gjuhën Shqipe të përdorët strumicë, ani dhe mëse përdorni, po mane për vete strumicën edhe atë pjesën që e keni, këtë pjesë se keni me vete, ku janë shqiptarët. Dhe krejt ky kamuflim, apo ky mjegullim i situatës bëhet për ta mshehet vërtetën. Një mshehet konstatimi se politika e BDI-s tërësisht është e dështuar 15 vjetë, se kur vetë Alia thot do ta bëj gjuhën tash, a 15.000 herë në ka thonë se e kumë bon gjuhën, e pranon këtë. 2. Gjuhët do të shënojnë rrumbullakimin e marrëveshjes së Ohrit. Parafërsisht kjo. Formulimet politikë, si do thot ai ndryshe se për të bën gjuhën duhet ndrohet kushtetuta. A premisa hyrja e kësaj platformës përbashkët është kushtetuta e Maqedonisë dhe marrëveshja. Pyetje konkrete, zoti Thaçi. Jeni politikan me përvojë. Do kemi për së shpejti qeveri politike, teknike, të zgjeruar, të ekspertëve, apo zgjedhje të parakoshme. Jo më larg se sot ambasadorja e Francës, ambasadori i Francës ka deklaruar se stërzgjatja, vazhdimi i negociatave është një praktikë demokratike. Ky është parashikimi im, mund del ndoshta i gabuar. Unë tashmë sinqerisht mendoj se zoti Ahmeti dhe zoti Gruevski kanë marrëveshje, pakt të përkohshëm, që situata të zhvillohet kështu deri në zgjedhjet lokale, kjo qeveri të vazhdoj të punoj, të organizojnë zgjedhjet lokale duke qenë ata vetë në qeverisje të vendit, duke pas mundësinë më të madhe të keqpërdorimit të shtetit dhe të institucioneve për t'i grabitur apo për t'i marrë më thellë me rezultat zgjedhjet lokale, dhe më pastaj është si të kenë ata së bashku rezultat pozitiv, do të shkojnë zgjedhjet parakoshme parlamentare e vjeshtën e vonshme. Nëse nuk kanë rezultat pozitiv, mund të shkojnë në krijimin e qeverisë më njëherë pas zgjedhjeve lokale. Po ky është vetëm parashikim, nuk kam unë informat për këtë. Është parashikim se si lëviz situata. Një element determinues apo përcaktues që unë kam pas shpresë se këtë proces nuk do ta lejoj si proces manipulativ, se e quaj proces manipulativ nëse nuk bëhet qeveria, që është bashkësia ndërkombëtare, me takimet që kam pas unë jam ish gënjur. Nuk shoh interes të bashkësisë ndërkombëtare për ta zgjidhur këtë problem. Qoftë të qeverisjes, qoftë të daljes prej kësaj krize. Ju besoj do të pajtoheni, fillimisht ka pasur disa deklarata se sa më shpejt duhet të bëhet qeveria dhe po tash po ndrohen deklarata, dakord? Të ketë mbështetje të gjerë kushtetuese. E fundit kjo që thatë ju, ambasadorit francez, është praktik mujore, me më shumë, me 6 muj, edhe shtetet e zhvilluara, që të bëhet qeveria, përafërsisht në fund të vizitës një formë të këtil të deklarimit pati edhe komisioneri, dhe kjo në tregon se nuk ka ndonjë trusnit madhe për t'i detyruar akterët kryesor që të bëjnë qeverisë. Jeni më afër zgjedhjeve të parakoshme në vlerësimin tuaj? Ashtu si thash, mendoj se BDI-s nuk i konvenojnë zgjedhjet e parakoshme,
ndërsa VMRO-s i konvenon shumë, këto janë gjëra që dihen dhe ju i ndiqni. Qëndrimi i VMRO-s është pro zgjedhjeve BDI-s në kusht, dhe ata kanë arrit një kompromis me zveti. Dhe kompromisi është mbajtja e zgjedhjeve lokale, testimi i forcës politike të këtyre dy partive, dhe më pastaj vendimarrja për... Ju e përjashtoni LSDM-n si aktor, goxha serios në gjithë këte, që mund të prish hesape, në momentin që po flasin... Unë mendoj se është aktori rëndësishëm LSDM-ja pa diskutim, besoj se parafërsisht e kuptova ku e keni fjallën që LSDM-ja mund të mend qëndrim që nuk do të merë pjesë në zgjedhje, apo ti bojkotoj zgjedhjet, kjo do të ishte efektshme nëse ka zgjedhjet parakoshme nacionale, që janë zgjedhje politike. Po unë mendoj se bojkotimi i zgjedhjeve lokale, që mund të bëhet nga ndonjë parti, mund të ketë minimumin e mirë kuptimit të bashkësisë ndërkombëtare për shkak se këto janë zgjedhje administrative. Dhe këtë këto do duhen të kenë patur parasysh zoti Ahmeti dhe Gruevski kur kanë vendosur për këtë kompromis. Mos më lidhni për fjalë, kjo mund mos del kështu, se nuk flas me informata që i di xhanat, po janë vetëm parashikime prej lëvizjeve politike të dy palëve që i vërej. Ka vlerësime sipas të cilave kushdo të krijoj mazhorancën e re e qeverisëse, në Maqedoni do të kemi një ngritje të spirales, të mos themi të dhunës, por të krizës politike, sepse po të mbetet ta zëm qoftë VMRO-ja, qoftë LSDM-ja, opozitarizmi do të marrë për masa që do të mund të shtyjnë vendin drejt thellimit të krizës. Po, e sakt, dhe jo vetëm për këtë. Qeveria e ardhshme, nëse do t'jetë përjashtuese për një apo dy forca politike serioze, për shembull mund t'jetë për LSDM dhe PD-shin përjashtuese, do t'jetë qeveria ndoshta e krizës ende më të rëndë se sa gjatë këtyre dy viteve. Një, procesi i reformave është i paralizueshëm me një numër kaq vogël të mbështetjes që ka qeveria, 61, 65, 64. 2, procesi shumë i rëndë që është para kësaj qeverie është kompromisi me Greqinë për çështjen e emrit. Dhe kjo nuk bëhet pa konsenzusin e gjitha forcat shqiptare e kanë konsenzusin. Forcave politike maqedonase. 3. Maqedonisi duhet një reforme thellë sistemore që ka të bëj edhe me atë platformë për të cilën unë flas. Askush për tyre nuk duhet mendoj se kjo platformë s'do të bëhet asnjëherë. Po apeloj edhe shqiptarët se kjo s'ka qare po u bë. Vetëm po na e blejnë kohën dhe na marrin kohën. Cili do qoftë pe aktorëve politik që premton realizimin e kësaj platforme apo realizimin e drejtave fundamentale të shqiptarëve dhe nuk i ka 80 deputet, gënjen. Këtu mund bëj pjesë edhe Menduthaçi. Dhe për këtë arsye, Menduthaçi thotë se para negociatave për qeverisje të vendit, duhet negociata shqiptaro-maqedonase për platformën e shqiptarëve, për integrimin e vendit NATO dhe më pastaj i vjen real politika. Po pse nuk i bashkoheni këtij grupimi të homologëve tuaj partijak që gjithashtu pretendojnë se janë në funksion të kësaj që po e thoni ju? Për shkak se ata kanë eliminu kokën, thelbin, bërthamën e platformës shqiptarëve të Maqedonisë, vendimarrjen me konsenzus dhe vetën, dhe e dyta kanë shkel mbi procesin demokratik dhe legjitim. Ali Ahmeti nuk mund t'jetë bartës i këtij procesi. Mund t'jetë Bilali, mund t'jetë Zjadini, mund t'jetë Menduthaçi, po Ali Ahmeti... Me më pak deputet. Jo, po prit tash, se e kam seriozisht, edhe e kam sinqerisht, nuk kam për goditje politike. Për shkak se
Ali Ahmeti 15 vjet e pati këtë mundësi me 20 deputet. Kur VMRO-ja kishte 62 deputet. Ali Ahmeti e pati këtë mundësi 15 vjet me 20 deputet, nuk e bëri. Dhe 2. Humbës i zgjedhjeve në këtë botën llogaritet qeveria, nuk llogaritet opozita. Ali Ahmeti është qeveri dhe ka humbë pej Zoran Zaevit, Mendu Thashit, Bilal Kasamit dhe Zjadin Selës sa 200.000 me 85.000. Ky është realitet i fuqishëm që çdo njeri normal e kupton. Shkelja mbi këtë legitimitet nën kupton shkelje mbi votën dhe vullnetin e popullit. Dhe ju mund të më thoni, pasi edhe LSDM-ja që kanë këtë pjesë, dakord. Po flasin fillimisht me LSDM-n. Dakord. Për forcat politike opozitare shqiptare. Dakord. Po flasin fillimisht me LSDM-n. Po në këtë që duam të arrim ne së bashku, është ai numri 2/3 të parlamentit që se me bën 2 herë punë. Po flasim me gjithë maqedonasit, ne gjithë shqiptarët. Po zoti Thaçi, mos më thoni se edhe për këtë, për mungesën e vullnetit politik të ju opozitarëve, fajet i ka Ali Ahmeti që ju nuk u bëhet bashkë. Ama çka ka nevojë ne të bëhemi bashkë, ne kemi marrë, populli na ka bërë bashkë. Po përse nuk e merrni nismën institucionale që të prini proceseve? Për shkak se unë mendoj se në mbrëmjen e zgjedhjeve Lëvizja Besa nuk u gjen si duhet. Mbështetja që unë e dhash dukeshte atë natë ndoshta emotive, për inatit Ali Ahmetit apo s'ledin që po mbështetja ime ishte tamam politike për të nisë një proces të shëndosh politik. Ata nuk e kapan, nuk e kam përgjigjen pse. Pse u tërhoqët ju atër? Po nuk e kapan ata, nuk e kthyn me telefonat, nuk e kthyn me insistim për takim. Fjalia ime e dytë do të ishte, pasi që ne jemi palë të konfrontuara drejt për drejt në interesin partijak me Aleancën, urdhënoni merrni ju iniciativën. Dhe në iniciativë fillimisht do të konstatoheshte se populli shqiptar i Maqedonisë ja mori legitimitetin BDI-s dhe Ali Ahmetit. Dhe ne jemi tash përfaqësues të vërtet të nominuar me voto. 2. Hartimi i platformës, së shqiptarëve që do t'jenë negociator. 3. Kërkesa për mbështetje që duhet t'jep Ali Ahmeti. Dhe 4. Oferta para Maqedonas. Ja me kësike e prapa! Në emër të kësaj, ka mendime sipas të cilave Mendu Thaçi mund t'jetë një katalizator, Mendu Thaçi dhe zoti Ahmeti mund të jenë katalizator të një afrim pajtimi mes krerëve të partive shqiptare. Këtu në Maqedoni, në sensin e arritjes së këtij uniteti të mendimit dhe të veprimit për këtë që po flisni ju, zoti Thaçi. Në mos gabohem për këtë sinjale personalisht edhe ju, edhe liderët tjerë partijak kanë pasur edhe nga Tirana, edhe nga Prishtina. Përse kjo munges e guximit nuk flas vetëm për ju, që bëhet ai hapi i dytë. Bashkimi dhe uniteti jashtë rregullave demokratike janë anarhi dhe turp. Bashkimi dhe uniteti duhet ndodh brenda rregullave demokratike. Rregullat demokratike thuajnë se populli shqiptar i Maqedonisë halal u qoftë për herë të parë fort e ndëshkuan Ali Ahmetin me vota demokratike. Dakord. E para. Për te kësaj. E para. E dyta, opozitarët, ju keni pjesërisht të drejtë, nuk arritën të gjindjen edhe pas këtij rezultati. S'po dua asken me bë fajtor, mirë po nuk u kap, ndoshta nuk u tha si duhet, nuk e di. Nuk u kap mbështetja ime që dhash për ata të cilët në kuadër të opozitës fituan më shumë vota. Lëvizja Besa. S'po i hi aty më bete 2 parti, ai ka 3 parti, ki ka se s'ka fund ajo.
Dhe mendoj se kjo fatkeqësisht nuk ndodhi, dhe tash do të kemi përpara periudhën e ndëshkimit të këtyre opozitarëve nga vetë populli në çdo proces të ardhshëm që me kaq lehtësi e bën Ali Ahmetin nga një lider me legitimitet të humbur në një lider që duhet negocoj për interesat e shqiptarëve. A mund të kalohet përtej kësaj gjendje përshkruese? A mund të bëni ju, krerët e partive politike, me lehtësim edhe nga jashtë, atë hapin e shumë pritur nga elektorati në mënyrë që nesër të mos habiteni për atë që shumë analistë thonë se do të mund të ndodhë shumë lehtë asimilimi politik i shqiptarëve, do të kemi një realitet të shkojmë në fqinësi të Malit të Zi, këtu tek ne në Maqedoni. Sipas meje, ky asimilimi politik është kotllaf, nuk ka asimilim politik, ka asimilim kombëtar. Edhe këtu ndeshemi i shkallshëm. Ndeshemi me një koncept mes të majtës dhe djatës. Unë mendoj, nga njohuritë e mia politike që kam dhe nga përvoja, e majta shqiptare, qoftë Kosovë, qoftë Shqipni, e bashkuar, që mundohet të shqiptarët e Maqedonisë nëpërmjet finesave politike të majta të orientoj drejt politikisht, e dëmton identitetin kombëtar të shqiptarëve të Maqedonisë. Dhe kjo s'duhet ndodhë. Të shqiptarët e Maqedonisë, kultivimi i të majtës dhe djatës do duhet bëhet pas zgjidhjes së problemeve të realizimit të drejtave fundamentale që ata duhet t'i kenë në kuadër të këtij shteti. Lëvizje të këtilla herë do të ketë më shumë, e herë do të ketë më pak. Unë e kam atë guzim të them atyre shqiptarëve që kanë votu për Parti Maqedone, nuk i keni fajet ju, po gabim është, mos votoni ashtu. Fajet i ka Ali Ahmeti dhe BD-ja me 15 vjet politik të integrimit që dështoj totalisht. Apo edhe mendu Thaçi me shok që nuk ofruan një alternativë. Po unë e kole diamantin se kushtime kur njëherë listas komandant Vencën, mësë më këthen kohën. Ata e morën dënimin. Po ju që bët, ju, mendoj, jo vetëm PDSH-ja. Unë i kam fajet duhet me më ekzekutu se keq ju kam qeveris juve 15 vjetë shqiptarët Maqedonisë. Unë jam lideri i opozitës që keq ju kam qeveris. Përse ju nuk e ofruat alternativën çfarë ofroi LSDM-ja? Këtu, nuk e ofroi VMRO-ja, LSDM-ja, opozita. Po, dakord. Kush ma i pari e nisi Gurbetin, Ali Ahmeti me Kole Diamantin, me komandant Vencën, me Svetlanën, me skandaloze. Shka të mbjellish, do të korish. Dhe ju bëhet se hirë. Dë bëhem, po, jo, ka dalë, dë bëhem i sinqert. Prap them që nuk është mirë me votu për Parti Maqedone se pasojat janë të këqija, pa diskutim. Kjo nuk do t'jep efekt dhe nuk do t'jep rezultat. Është një moment i euforisë që duket se është simpatik. Unë kam përmend disa herë. Ka shembuj të fuqishëm që kjo mënyrë të bërit politik për me votu partitë e njëri tjetrit kombëtarisht. Ku votojnë me Maqedonë për parti shqiptare, a voton ndonjëherë ai? S'ta më në mendje. LSDM-ja se VMRO-ja, asnjëherë kur. Për shkak se i kanë punët më të qartë. Shembulli eklatant botnor është. Generali me 4 yje, Gjohar Dudaev, general i aviacionit sovjetik në Çeçeni, gruan ruse, djalin gjysmë rus, kur hynin konfrontim për çështje etnike, e vranate dhe e vranë edhe djalin. Bosnja, një fenomen kinse integrimit të mirë nacional mes popujve, nuk e di s'mund të teproj me miliona kunorat përzime, po me 10.000. Qindra mira. Po, 100.000. Përfundoj
me Si një përfundoj. tragedi të jashtëzakonshme. Në asnjë moment nuk kam paragjykime për njerëzit se çfarë martesash bëjnë. Është liria dhe e drejta e tyre individuale. Po në momentin kur kjo keq përdoret politikisht, duhet t'i thuhet stop. Të gjithë janë të lirë të sillen dhe të veprojnë ashtu si duan, si të duan, me një kusht që mos të dëmtojnë të tjetrin. Dhe unë besoni, jo që i iki kësaj se nuk është mirë që është votu për një parti Macedone, sendën dhe këndej, jo që du të iki kësaj teme, po du të gjenë shkakun, nuk du të mere me pasojnë. Shkaku është ajo që tash. Minutat e fundit, le të flasim pak edhe për atë shtetin e munguar të së drejtës, le të flasim pak edhe për debatet, kanë dështuar bisedat, negociatat për shkak të mbështetjes apo jo të prokurorisë speciale, dhe gjithnjë duke marrë parasysh se prokuroria speciale, bombat politike të opozitës socialdemokrate macedonase nuk është se nuk ju dëmtuan ju politikanëve shqiptar, dhe ta përmendi partinë e Zotit Ahmeti, por përjashtim nuk bëri as partia juaj. Unë mendoj se ekziston një paqartësi e dështimit të këtyre negociatave që do të thotë nuk ka korektësi në opinion nga ana e VMRO-s edhe BDI-s. Njëna palë thuajnë se negociatat dështuan për shkak se pala tjetër se pranoi vazhdimin e mandatit të prokurorisë speciale, ndërsa të tjerët thuajnë se negociatat dështuan se ne nuk e pranuam çështjen e përdorimit gjuhës shqipe. E po shihni tash. Kur ju e nominoni kryeplakun, ja jepni këtë të drejtat, ai atje bisedime zoti di çka bën, nuk janë ato bisedime transparente. Problemi i transparencës së bisedimeve është nëse ne forcat politike shqiptare bëjmë një platformë të përbashkët, negociata sigurisht do të jenë prezent gjithë liderët, që të ketë një transparencë të plotë. Ju e refuzuat atë për arsyet që i thatë. Mos të rikthejme se humbim kohë shumë. Mungesa e transparencës tregon se këtu diçka tjetër bëhet. Tjetër thuhet publik, tjetër bëhet. Po përsëris edhe një herë. Gjersa Gruevski dhe Ali Ahmeti e kanë qeverinë e Maqedonisë në dorë, ata vetëm shesin rejting, patriotizëm, rrisin poena. Po të duan ata që t'jenë korekt, na thunë se ne asesi nuk mund të merrem i vesh, duhet bjenë qeveria e Maqedonisë. Ose spaku, partia e Zotit Ahmeti, BDI-ja, duhet të largohet për qeverisjes vendit. Me një fjalë, gjithë këtë proces të negociatave e vlerësoj si manipulativ dhe jo transparent. Manipulativ dhe transparent. Jo transparent. Jo transparent. Zoti Thaçi, një minutë keni. Cili do t'jetë zhvillimi i ngjarjeve për së shpejti në pikvështrimin tuaj? Do ta tejkalojmë këtë krizë si apo do të zhytemi edhe më? Sinqerisht mendoj se nuk do të mund ta tejkalojmë. Mendoj se kriza edhe më tepër do të thellohet, edhe atë për fajin e kolegëve të mi, kryetar partish, sidomos Alis Gruevskit Zaevit, që nuk shoh ndonjë seriozitet në qasje. Maqedonisi duhet një marrëveshje e vërtet, një mbështetje e vërtet e forcave politike për dalë prej kësaj krize të thellë. Nuk e kam fort të qartë pozicionin e bashkësisë ndërkombëtare, sa kuptoj unë, nuk frynë edhe prej atje era shpresdancës se shpejt do ta tejkalojmë këtë krizë. Dhe për përmbylli këtu, ndoshta e teproj, po unë vazhdoj me kamgullje duke mos i mohuar arsye tjera që sollën të kjo krizë, të them, pa u zgjidh raporti për shtet mes shqiptarëve dhe maqedonasve, kriza nuk do të zgjidhet kurrë. Ky shtet duhet të funksionojë me mekanizmin
e vetos mes këtyre dy popujve për shkak se nuk ka mënyrë tjetër të mbjetesë. Në emër të kësaj, zoti Thaçi, jeni të gatshëm të takoni homologët tuaj nga partitë e tjera shqiptare? Po, pa diskutim. Nëse unë do të kisha qenë më i votuari, do të më takon të mund të kemë iniciativën. Kështu që Prisni ofertën nga... Nuk du të bëhem shumë atraktiv dhe shumë interesant, pa të shkoj të Ivanovit të thonë bani 61 ose të shkoj të mësoj Ali Ahmetin. Nuk do të i përgjigjem me refuzim, po do të flasë hapur si fola këtu të ju, cilët janë qëndrimet tonë. Zoti Thaçi, faleminderit që ishit mësafir në këtë zigzag. Me kënaqësi, respekt. Miq të nderuar, gjatë 75 minutave që lam pas, bashkëbiseduam ballë për ballë me kreun e Partisë Demokratike Shqiptare, zotin Mendu Thaçi. S'po mbetet asgjë tjetër përveç se ta falenderoj edhe një herë kreun e PDSH-s për pjesëmarrjen në këtë debat të drejtë për drejtë, ndërsa ju teleshikues të nderuar ju lë takim të njëjtën si zakonisht me fillim në orën 20:30. Faleminderit për vëmendjen dhe mirupafshim.